Iliri shikon gruan në ëndër, më tha kryzo gishtat se nuk po më vin ato. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Ilir Shaqiri është zgjuar në mëngjes duke treguar një ëndër që kishte parë. Teksa ndodheshin në tualet, balerini thot Benjada se kishte parë në ëndër bashkëshorten e tij, e cila i thoshte se mund të jetë shtazan. Modelja e njohur i thosë se sa bukur, pasi kjo është dhurata më e bukur që prindrit mund t'i bëjnë fëmijës, një motër ose një vëlla. Biseda me Ilirit e Benjadës. Iliri pash në ëndër Manuelën e më tha kryzo gishta se nuk po më vin, është një shenjë kjo. Benjada: të ishte jashtë do kishe pyetur dikë se çfarë kuptimi ka, por me siguri është një gjë e mirë. Iliri: edhe muhabetet që u bën Donaldi që donte një motër. Benjada: çfarë ke menduar? Iliri: u këputa, dëgjova sa dëgjova. Benjada: Donaldi tha dua një motër, e ti e kishe menduar Emilin me një motër o vëlla. Iliri: shumë herë harrojmë se jeta është një dhe përqendrohemi shumë tek puna, pa parë me vëmendje shumë gjëra të tjera, dhe ta bëj këtë edhe atë. Benjada: po të mos kisha pasur Albanin, nuk e di si do kisha qenë. Kur mendoj për të ardhmen, mendoj për të, dhe po qëndrova në Shqipëri, do ta marr këtu. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.